Orada? Ata seniyor mu? Unuyor. Përse nuk ka dal, unë jem me djathën i kam qenë, qenë të lutëm tani. Në prezentohen një herë se kush jeni në cilë stacion jeni. Real News. Real News. Aero News. Atëherë, unë jem me djathë, nuk kam qenë në dhe në gje. Tani, futë i qikë, tani mëllë i qikë, e të qasëm të. Mëllë atë, mëllë. E lëmë e taj se...